Mirë se jërë dhe na ke ndëru falënderit shumë prej teje. Jetimat e balkonit në Fushë Kosovë. Jemi në oborrin e shkollës Mihail Grameno këtu në Fushë Kosovë. E vetmi arsye është se përballë e kem një banesë që do të dhurohet. Është një surprizë e ëmbël për një veteran të luftës. Afër meje deputeti i Parlamentit të Kosovës, Mërgim Lushtaku. Mërgim, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. A bën më na tregu për kënë bëhet fjalë? Sporit falenderoj që po na bën pjesë të gëzimeve të familjeve kosovare, shqiptare, që me të vërtetë është një ndjenjë jashtëzakonshme për ditë me adhuru një shtëpi, me bë me banim antar të cilët kanë nevojë me të vërtetë. Sot jemi dyra me adhuru një familje shumë të çmuar, po fatkeqësisht që kanë mbetë ekonomikisht shumë keq, është familja e Izzet Mehmetit, ishte veteran dhe antar i gardës, pastaj ka mbetur pa punë dhe është antar, janë 4 antar familjes, të cilët besoj që keni bërë shumë mirë që keni përzgjedhur me ndihmu asaj familje. Izzet Mehmeti, veti 4, me një dhomë, veteran i luftës nga fshati Poklek i Drenasit. Ai nuk din gjona, do të shkojmë ta vizitojmë. E pastaj, qelsat në dorë, bamirës, zoti ju shpërbleft. Ta shkojmë deputat. Shkojmë. Hajde. Fshati Poklek, komune Drenasit. Ish ushtari i UÇK-s Izzet Mehmeti. Përshëndetje Izzet. Përshëndetje. Disi, po, ka pak sa dhe shpenzime, dhe qështë. Po, faleminderit edhe për shokëve, faleminderit edhe për pomnimin ka pak. A punon nisën? Vallai herë, një shok që aty është në kamaralet, ka herë në thyer ka herë faleminderit për ti, thyer ka herë po, herë. Ma herët, kum punu ka pak, kum që aty në Prishtinë dhe shanë, në ko punëtore i Lamës, edhe në Lamë ndalë, ishë me mujtë sa dhe pak në... Qa do me thonë punëtori i Lamës? Po i... Në di që më thonë, që ashtu i ka me i temni, që ashtu i punëtori i Lamës. Në thonë se të buhën aty punëtorët dhe aty ju ndalë edhe unë. Një për ty ne me dhënë që ju ndalë. Një e shushtarë, me dalë më shqitë, ku shka punë me punu. Sa është e ranë për ty? Po i... Në të thot drejten, letë nuk u konë. Nuk u konë letë, së konë letë, heqë së konë letë për mu, se faleminderit për zë, të shnejta u konë, po mundësit me punu ju, shty do me konë, të konë shty, e mu ka duft. Ma shtë edhe në leon me dalë me punu, veç për hatër fëmijëve të grusët. Po i... Veç zëti kur të forcë se nuk o letë. Po... Kur të forcë zëti i madhe zëtë, të forcë gjithë shka u letë. Përshëndetje motër. Përshëndetje. A ka mundësi emrin? Antigona Mehmeti. Antigon, nane 2 fëmijëve. Po. A mund është më na i thonë 2 fjallë Antigon? Që 6 vite jetojmë që dhënë, kjo shtëpia e pod vetë, me 2 hymja, këne vjehëria, janë 7 antarë, në ato në është mi gjajborit, në në midesën që dhënë, banje nuk kemë, që mëni me hapa të i la harqë, la millin e la jashtë, të rëshit jashtë, e la shadëher millin që atë për më plëhënejke, dhëma, të të shapi badam fëmive, për na mas për me hangër me pi, për na për bëhëm i dare dyqysh me qëtë penzion veteranit, për për ma shumë vetë nuk mujna. Na ja u kena ble një banesë.
janë shumë. Kishuhëm na për YouTube që këtë djallë gjithë të këqyrë. Gjithë edhe shukët e burrit i falenderojmë shumë, ja kanë dhoni për krahje të madhe. Shumë i falenderoj tamë. E falenderoj edhe unë generalin Samir Shtopin, faleminderit të tij, peshove, faleminderit, Allah shpërblet. Faleminderit Shumë shkresa, shumë telefonata për me vizitu. E na përveç vizitës e bom edhe një surprizë. Bashkë me familjen po shkojmë te Vanessa Eri. E urojmë shokët. Në putet. Nuk është hera parë që jemi neve në aksion. Si po ndirë sot? Se është një vjene veçantë, në arsye se vetë shteti, i vjerë populit, në kënë gjarë që familja që i takojnë basat të këtoj që kime vizitu dhe që kime bo me banim, janë familje që kanë kontribu për luftën dhe të vërtet në bënd për mundje veçantë. Krye familjare i falenderoj generalin të na kanë e gati. Besoj që kemi e dhënë një surprizë të madhe edhe ati ku të merr vesh që po bëjmë. Sigurisht që do të ketë një gëzim të madh, besoj që më do të na përçaj familja Mehmeti. Na lusim Zotin që të paktën ata që kanë kontribu për këtë vend, në veçanti veteranët e luftës, mos t'i shohim këtë gjendje, po t'i bën Zoti këta me janë gjithë dorën dikuj tjetër. Shkojmë te Vanessa. Izet. Unë në emrin tem, në emër të stafit që e drejtoj, po ma shumë në emër të atyne që kanë dhonë për me bleket banes, i kam do qelë sa ndorë, sot me neve është deputeti, mërgimi e na kina nderin me adhonë deputetit jepja kujdush. Hajde urime e gëzofshët. Faleminderit. Bismillah. Kjo një salon, një televizor me komod do vjen, a shofëm një dhumë tjetër qëtu? Në konakun e ri të Izetit. Izet musafir po dënë, po. Po, jeni të mirë sa. Qysh ndjetë e Izetit tash? Tash kam tjera emocione, tjera një ndjenje shumë tjetër. Me atje ku i kesh, me këtë shumë. Po besoj dole në selamet ti edhe familja jote? Po. Qa kishe me ju thonë atyne që kanë dhonë? Krejt ata si kanë kontribu, faleminderit për tyne, Allah e shpërbleft. Ata, ty, shok, generalin Samir Shtopin, Allah e shpërbleft. Ata ka morë menja? Nuk ma ka morë menja. Dhe Zoti, faleminderit për Zoti, për juve, shoqatën e juve, faleminderit për juve shumë. Marigun, kur ta dham lajmin, na emocionuve. Shumë, Tash po shofim buzëqeshje. nuk e kom prit. Shto që më vje kjo ditë. Na shtanaj herë pu, po për sëd, shumë befasi. Unë tharë. Besoj që data sodit ka me metë në kalendarin tuj një date veçantë. Kur nuk ma ka marrë menja. E po të dhe vetë një dhëmë. Falemderojmë ty masfari, Allah i shpërblet me të mira, krejt ata donatur që kanë kontribu mëre 1 cent në 500 dha, për neve Allah i shpërblet me të mira. Falemderojmë edhe Samir Shtopin, edhe shoqërinë e burrit, ja kanë dhoni për krahje shumë falemderit për tyne.
Që kështë pas me thonë aty në gjagjave që ta kanë bleket banesë? Unë i kisha falenderu shumë që më kanë dhuru këtë banesë dhe i falenderoj shoqërinë e Bobit për këtë dhurat që e kam bo. Deputet, boshesh edhe të titash. Absolutisht, është ndjenjë jashtëzakonshme e po një ushtar që ka kontribuar për këtë vend, dhe ka të bëmë një shtëpi, një kundërtuk, pasi që ne një shumë mirë që familja ushqilizë kryesore e shtetit, edhe na u kemi ndihmuar aty kryesisht shoqata juaj, Halil Kastrati me ekipin dhe me gjithë ata donatorë që vazhdimisht janë të mbështet këtë donacion kombëtar, këtë donacion të mrekullueshëm që po i zgjidh për ditë hallet e qytetarëve. Për ne është një gëzim i madh. Shpresojmë që çdo herë është vit më shumë të bashkangjiten donacionet të jetimëve të Ballkanit dhe të kontribuojnë në vazhdimsi në përmirësimin e kushteve të qytetarëve tonë. Faleminderit shumë, deputet. Ja vlen me theksu se banesa është 64 metër katror, ka ngel dhoma gjumit nga që na udhtojmë edhe u desh me dhonë ekspres, blitz, shpejt e shpejt, me gjithë kompletimin e saj, mobilimin e saj, ka kushtu rreth 27.000 euro, çmim ky për jetimat e Ballkanit. Si çdo herë, listat e donatorëve do i gjeni të publikuara në postimin e gëzimit të kësaj familje, në faqen e shoqatës tonë në Facebook. Nuk ngelet gjë tjetër, vetëse me ju thonë, unë Halil Kastrati, staf jetimat e Ballkanit, familja, deputeti, shoqëria e veteranit luftës plot këtu me neve, lusim Zotin me ju shpërbly me gjithat mirat, shihemi në gëzimin e familjes tjetër. Urime.